Shqipëria do të udhëheqë kontributin e përbashkët të vendeve të Kartës së Adriatikut në misionin e NATO-s në Irak të vitit 2020. Zëvëndës Zëvendës Ministërja e Mbrojtjes së Shteteve të Bashkuara për Rusinë, Ukrainën dhe Euroazinë, Laura Cooper, Vizitojë Shqipërinë javën e kaluar për të marrë pjesë në Ministralin Vjetor të Mbrojtjes Shëba, Karta e Adriatikut Apesa. Ministrat e Mbrojtjes apo përfaqësuesit e tyre nga 5 vendet antare, ran dakord të vjojnë operacionet e tyre të përbashkëta në misionin mbështetës të NATO-s në Afganistan si edhe të ndjekin një kontributë për bashkë të udheqë nga Shqipëria në misionin e NATO-s në Irak të vitit 2020. Shqipëria shërbeo si vend kryesues dhe mikpritës për të gjitha aktivitetet e apesës për vitin 2019 dhe do t'ja kalojnë kryesisë së Bosnjër-Cekovinës në vitin 2020.